Përshëndetje miq. Sot do flasim për emigracionin, për këtë plagë të shqiptarëve e cila nuk ka të ndalur. Shqipëria ka një problem të madh të krahut të punës, për të cilin ende nuk ka analiza të thella, ku një pjesë thon punë ka apo s'ka profesionist, pjesa tjetër thon që ka profesionist, po nuk paguhen në përputhje me vendin e punës, pra kemi një lloj mishmash i opinionesh, por në fakt ende nuk ka një studim të mirë fillt sepse ndodh kjo. Unë dua të bie një shembull i cili më ka prekur në një karburant të Kastratit, pikërisht 60 km mbas i kalon Tiranën, diku në Kavaj, pra në bypassin e Kavajës. Është një karburant i Kastratit ku unë ndaloja vazhdimisht sepse është pikërisht një orë udhtim nga Tirana dhe më duhej edhe një orë tjetër për të vajtur në Vlorë. Pra është më në mes të kohës të udhtimit nga Tirana deri në Vlorë dhe ishte momenti që ndalohesha ose për të marrë ndonjë sanduiç ose për të pirë në një kafe. Aty kam njohur edhe guzhinjerin, sepse ka pasur një ushqim që më pëlqente jashtëzakonisht shumë. Ishte sikur ndaloje në autogrillët italiane, në ato më të mirat. Në ato autogrillët si dikur se edhe italianët kanë filluar e prishin dorë. Edhe ka qenë azemi, ndaloja bile kam edhe një foto me të që kam dalë, dhe e pyes një, pse çne me kishte këtë ushqim kaq të mirë. Më tha që kishte mbaruar për veteriner bashkë me Bamirtopin, kishin që në një klasë, kishte vajtur në emigrim në Itali, pasi kur kishte mbaruar, Shqipëria nuk kishte më nevojë, ishte në një moment shturje totale të vendit, dhe kishte vajtur në Itali ku kishte mësuar zanatin e guzhinjerit, pastaj ishte kthyer për efekt të prindërve, sepse prindrit i kishte pleq dhe duhet i mbante ata. Pra, një shqiptar i mirë, një shqiptar familjar. Thoshte që e bënte për çdo ditë rrugën nga fshati deri te pika e karburantit ku kishte guzhinën, aty më thoshte që kur i thoshte si ka mundësi që i bën kaq të mirë, më thoshte që çdo gjë e zgjedh vet, që nga proshutrat, djathrat, bukën për panine, miellrat. Dhe me të vërtetë nxirrte produkte mbreslënëse. Më vonë më tha, shiko, kam një problem. Vajza thon rriten, duan të shkojnë në shkollë, unë dua t'i ndihmoj. Rrogën këtu e kam 400.000 lek, ishte krye guzhinjer, pra me 400.000 lek. Kam kërkuar të ma bëjnë 500.000 lek, por nuk pranojnë. Po mundet të më gjesh në një punë tjetër. I thashë që do përpiqem. Do përpiqem, por nuk isha i sigurt, sepse njohjet e mia nuk janë në atë fushë. Po të më thon për ndonjë gazetar, për ndonjë montazhier, për ndonjë kameraman, mund ta rekomandoj se ku mund të shkoj. Kështu që erdi i thash që do përpiqem, por nuk jam i sigurt. Mbas sa kohësh e mora në telefon për t'i thënë që Azem, jam duke kërkuar, por nuk kam gjetur. Më tha që okay, mos u mërzit. Në fakt duhet të mërzitej ai. Por ishte tamam një nga ata shqiptarët e mirë që duket sikur të luten për punën e tyre. Ndërkohë që janë ata që na mbajnë në kurriz neve, me politikan, me administrat, me media, me gjithçka që është super, që quhet superstruktur në një vend, na mbajnë këta shqiptarë që punojnë dhe ata emigrantë që shkojnë jashtë shtetit dhe nisin remitancat e tyre për të mbajtur prindërit e tyre, për të ndihmuar vëllezërit, motrat, pra faleminderit kur vinë bëjnë edhe pushimet. Pra kjo ishte situata. Mbas sa kohësh, pastaj kalova dhe më thanë që kishte ikur në Itali. Unë ndjeva i trishtuar sepse në planin e përgjithshëm, Azemi me siguri që i bëhet mirë personalisht, në planin e përgjithshëm ne humbëm njëri të kualifikuar. Azemi punonte bashkë me gruan në atë restorant. Humbëm dy njerëz, dy guzhinjerë shumë të mirë dhe sot dihet se çfarë krize është në kuzhinë. Dhe nuk po flas këtu e përpara 20 vjetësh, po flas këtu e përpara një viti ku kriza kishte filluar. Çfarë duhet të bëjmë? Shiko, ka ardhur një moment që në Milano pronarët e restoranteve kërkojnë që guzhinjerë dhe i afrojnë që të jenë bashkortak. Kërkojnë kamarierë dhe i ftojnë që të jenë bashkortak. Pronarët shqiptar të hotelerisë duhet të binden që më së fundi nuk ka më skllëvër. Unë e di që ka një problem të madh formimi teknik, cili është që fuqia jonë punëtore nuk ka pregatitjen e duhur për t'ju përgjigjur këtyre kohëve. Neve ende nuk kemi kamarierë profesionistë, ende nuk kemi guzhinjerë të tillë që të
bëjnë atë guzhinën për te i bërzollu salsës kosit pilafit paqas. Por, në momentin që i pregatisim këta njerëz, neve duhet i mbajmë. Neve duhet i mbajmë me pagat më mira. Në qofë se fondi pagës nuk zë gjusmën e bugjetit të një sipërmarje, dijeni që punëtorët do t'ju ikin. Duhet të kuptojmë një gjë. Nuk janë toka, nuk janë ujë, nuk është dielli, nuk është paraja në vetë vete, është kapitali njërzor, është kapitali njërzor gjëja me të shmuar. Për ju marë vetëm një shëmbull, Izraelin, janë në mesë shkretirës. Si që thoshtë e Golda Meir, ishë kryeministre e famshme Izraelit, bënde një batut, thoshtë e neve kotë në thonë që jemi popull i Zotit, popull i zgjedhur i Zotit, sepse në gjithë këtë lindjere mesme që është embushur me naftë, neve na ka hedhur në vëndin e vetëm, që s'ka naftë, s'ka as ujë, është shkretirë. Gjitha të Izraelitët e kanë bërë shkretirën e Negevit një ndër vëndet në tokë që provon pa fund agrume, limona, fruta perime, të gjitha këto në një shkretë të tjirë dhe me ujtë të shkripzuar që e marrin nga deti. Pra, kapitali njërzor është kapitali më i shmuar. Mos me ndoni më që mund të gjeni njërz me 200 euro, kamarier me 300.000 lek, hëmë ose fiton ky, i merë bakshishe, shqiptarën nuk në bakshishe, shqiptarën 100 lek, 200 lek në bakshishe, duhet t'i bëni pjesë të sipërmarjes tuaj. Vetëm në këtë mënyrë nuk mund të ikin. 3-4 vjetë për para, ndoshta edhe 5 vjetë për para, kam thënë që shteti duhet të rrisi rogat, sepse shteti është ndërmarja me e madhe. Duke i rritur rogat shteti, punojnë që të shteti do fillojnë të shpenzojnë dhe do kemi mundësi që edhe privati pastaj të rrisi rogat, qoftë për konkurencë që mos i ikin, por qoftë edhe sepse do ketë më shumë para në qarkullim, dhe do ketë më shumë para edhe për të. Edi Rama më së fundi ka vendosur ta bëj, nëse do ta çojë deri në fund ta bëj. Problemi është që me qënë se s'po e bën shteti, pronarët shqiptarë duhet kuptojnë një gjë. Kapitali njërzor dhe këtu nuk flasë vetëm për ngushtësisht për hotelet dhe restorantet, po në përgjithsi për si urmari. Kapitali njërzor është investimi më i çmuar. Është gjëja që duhet ta negociojmë. Çfarë kërkojnë këta njerëz që mos ikin? Banka Botërore thoshte që mos ikin shqiptarët duhet që paga minimale të jetë 550 euro për, më falni, FMN-ja, 550 euro. Në qoftë se neve nuk arrim në këtë nivel, 550 euro, shqiptarët do ikin, sepse me 550 euro, shqiptarët gjithmonë vënë në balancë sa fitojnë në Gjermani, sa kursej, ose në Itali, ose në Greqi, dhe sa kursej, sepse rezultantja në fund kjo është, sa kursej në Shqipëri, ku ndoshta shtëpinë e kam pa qira, ose qiraja është ende ullët, ku ushqimet relativisht mund të jenë më të lira, e të tjera, me gjithë dhe ato kanë filluar e shtajtojnë, dhe më krijon mundësinë që unë të rinë në Shqipëri dhe të zhvillohem në Shqipëri. Ka ardhur momenti që të mendojmë se si shqiptarët mund të blejnë një makinë. Sot, një punëtor italian, i cili merë 1.200-1.300 euro, ka një shtëpi të vogël në një kuartier popullor, jo në mezat vendit, por e ka këtë shtëpi, mbas 20 vjetësh punë. Mbas 20 vjetësh punë nuk ka një Mercedes, po ka një Fiat, ka një Renault, ka një makinë utilitare, që i thonë. Ka ardhur koha që ne do ta mendojmë kështu. Po ju bëj vetëm një shembull. Në vitin 45, Italia dhe Gjermania ishin rrafsh me tokën, ishin vetëm gërmava. Dhe çfarë bëri kapitali njerëzor? Kapitali njerëzor mbas 30 vjetësh, pra në vitin 75, çdo italian, çdo gjerman kishte shtëpinë e vet, kishte makinën e vet. Kishte mundësi të bënte pushime jashtë shtetit. Mbas 30 vjetësh, dhe në vitin 90 Shqipëria nuk ishte rrafsh me tokën. Nuk dilte nga një luftë. Kishte akoma fabrika, uzina, kanale vaditse, rezervuar që ishin ende në këmbë.
Shqipëria mund të ecë përpara. Megjithatë, mbas 30 vjetësh, Shqipëria ka ende plagën e madhe të emigracionit, plagën e llahtashme të emigracionit, dhe nuk po gjen një motiv që shqiptarët të mbajnë në Shqipëri, mos të aprovojnë emigracionin. Ka ardhur koha që të bëhen studime serioze, unë vash vetëm disa pikpamje empirike të mia, të pashtjelluara. Gjithse zakonisht Nuhadja nuk më gabon për sa i përket ideve se si mund të goditet që shqiptarët të rinë këtu. Në vitin 66, italianët e Komos bënin 4 orë me këmbë maleve që shkonin dhe punonin në Ticinon e Zvicrës fqinje, ka filmime për këtë, dhe 4 orë të tjera këthim shkonin punonin pastruse shpish, punëtore fermash. Sot Komoja është një ndër vendet ku gjithë vjetë Hollywoodit, gjithë pasanikët duan të blejnë shtëpi dhe janë këta italianë tashti pronarë të këtyre shtëpive që japin këto shtëpi me qira ose që i sheshin këto shtëpi. Pra, vetëm kapitali njerëzor, Italia investojnë në kapitali njerëzor, Izraeli ka investuar në kapitali njerëzor, Amerika investon në kapitali njerëzor, vjedhja e trurit është një ndër plagët më të mëdhaja të vendeve të botës së tretë, të vendeve të varfra. Pse? Përgatisin njerëz që u ikin. Unë nuk e di, ndoshta si është kjo puna e mjekëve, a kanë të drejtë kur ju kërkojnë me detyrim që të punojnë në Shqipëri për një periudhë mbas marrjes së diplomës. Më duket e drejtë deri në momentin që fakulteti është falas. Nëse pastaj fakulteti bëhet me lekë dhe ti e paguan, mund t'i kësh ku duash, siç e ka Amerika, e paguan në Amerikë universitetin dhe ti shkon ikën ku duash. Punosh, por në momentin që të paguan shteti, pra ti paguash nga taksa tona, ke edhe një detyrim që të punosh për ca kohë në Shqipëri. Gjithsesi, kjo është tema vetë teme gjatë. Por ka ardhur koha që ne vetëm mendojmë si të mbajmë shqiptarët brenda. Sepse njerëzit e kualifikuar do t'jenë problemi i dekadave të ardhme. E thash, nuk do t'jetë as dielli, as toka, as nafta, as ujë, as i gjë. Njerëzit janë kapitali më i çmuar. E kam thënë edhe marksistët të përmes. Unë, si gjithmonë, ju rikujtoj në fund që të bëni pjesë e kanalit tonë në YouTube, Dritare TV dhe Rudina Xhunga. Dhe një që më bën përshtypje, ata që na ndjekin janë vetëm 70% atyre që na ndjekin nuk janë të regjistruar te neve. Pra, imagjinoni, kemi rreth 85.000 ndjekës, por na shikojnë 200.000. Bëni pjesë e kanalit tonë në YouTube, sepse kështu do t'ju vinë edhe njoftimet për gjërat e reja që hedhim në YouTube në këto dy kanale. Gjithashtu mos harroni dhe komentin. Ju faleminderit dhe natën.